Shyret e Betuli është një nga ikonat e muzikës popullore. Ajo dhe familja e saj janë pjesë e medjave rozë që shumë vite. Ditëlindjet, fejesat e dasmat e familjen Betuli u bën mjaft të komentuara në të gjithë Shqiptarinë. Por për Shyret e Betulin dhe bashkëshorten e saj Lulin, këto vite ndikuan mjaft pozitivisht. Anta nga viti në vit po rinohen, e kjo shihet qartë nga fotografitë e publikuara. Të gjithëve na lind pyetja se kush është arsyeja e kësaj rinje të përjetshme. Sigurisht të gjithë do të komentonin që familja e lumtur dhe rehatia e krijuar me fëmijët, nipat dhe mbesat. Na duhet të themi se emri Shyret e Betulit është i përhapur në të gjithë Ballkanin, por jo vetëm. Ajo njihet për këngët e saj, saqë çdo projekt fiton zemrat e publikut.